Rreshjet e dendura të shiut dhe dëborës vijojnë të shkaktojnë probleme në disa zona të vendit. Në Gjirokastër përroi Cullos ka dalë nga shtrati në rrugën që lidh lagjen Gërhot me atë Granicë. Rreshjet e shumta kanë të fryrë lumin vjos, por niveli i ujit është brenda kufirit maksimal pa rrezikshmëri. Po ashtu ka patur edhe rënje inertesh në fshatin Golem, ndërsa është bllokuar rruga nacionale për Met Çarçov Korç. Ndërsa në Sarandë, lumi Bistricë dhe Kalas kanë dalë nga shtrati dhe kanë krijuar përmbytje të tokave afër tyre. Rreshjet e shumta kanë sjellë probleme në bashkinë Selenis, pasi në fshatin Mesaplik prurjet e lumit Shushica dëmtuan urën. Modi keq me erë të fortë shkaktoi probleme në Fier, ku janë dëmtuar disa linja të rrjetit elektrik në zonën e Zhupanit, Libofshës, Patosit, Roskoveci dhe Mallakastrës. Lumi Gjanicë ka arritur prurjet, por nuk ka rrezik për përmbytje. Ndërsa në Juglindje, si pasojë rreshjeve të borës, në Dar trashësia ka arritur deri në 35 cm, ndërsa në Voskopoj apo qafa e qarit 15 cm. Ka patur vështirësi në lëvizjen e automjeteve në Qafthan, por aksi nuk u bllokua. Probleme ka patur me furnizimin me energji elektrike në njësitë administrative të Velçanit, Dardhasit, Devollit dhe Maliqit. Po vështirësi qarkullimi ka patur edhe në rrugën Peshkopi-Selisht, ndërsa forcat e policisë rrugore orientuan lëvizjet në aksin Lur-Rëshen pas bllokimit të rrugës rurale Peshkopi-Lur.